mund ta blerë se ti thua, do më japësh një antibiotik fort, dhe ai ti jep ku diun, tavanik, kot, por nisem. E marrve, okay, që është më i shtrenjti ose më cilësori, si themi. Pra, problemi është ke farmacisti, vetëm ke mjekës. Në fakt, po, patjetër, sepse në fakt ky problem i antibiotikorezistencës nuk po, mund të marrë ngjyrë politike dhe përdorimi i antibiotikëve. O doktor, po pse harrove çfarë të bëra 3 minutave? Unë ngjyrë politike merr organizimi. Ore, me cilin organizim thoni ju? Me përmirësimin e nivelit standardeve, me edukimin mjekëve, me krimin mjeku familjes, to kanë gjëra politike. Mjeku familjes, kushta, që nga tronë gjërat, unë që të thashtu, që mjeku familjes, keni këthyre me kokë poshtë, vigilenzën farmakologjike. Ore, po ti kishe profesor në gjitha dha me ndimin e farmakovigilenzës. Sepse gjitha një parëse, që ndjek medikamentin ti? Qa po bon mjeku i familjes? Që ndjek medikamentin? Ka një pun, kur me i përipen, që ndjek medikamentin? Po diskutojmë po antibiotikët e lehtë përdorimi i kemi relativisht normal. Antibiotikët e fortë, shkallën e 2 dhe 3 i japim me shumë ujë. Duhet shumë kujdes sepse duhet një sensibilizet më i gjerë edhe për mjekët e familjes. Pse nuk pse ndodh? Kjo ndodh, pra kjo është logjika e perceptimit e pacientëve shqiptar. Zoti Blendi, po mirë, mjeku nuk mund të dëgjojë pacientin çfarë di. Zoti Blendi, çfarë duhet bëjmë? Duhet që të jemi më kërkues në protokollet e mjekimit të mjeku i familjes. Ja u them unë një gashkaqje që ndodh, po duash, ta them jo, jo, ta them unë se ndodh një shkaqe pse. E di pse ndodh. Kush e kërkon këtë? Kush e kërkon? Një sekond. Ja, them unë se ndodh. Jo, jo, kontrollin, protokollin. Jo, jo, një sekond. Ja, them unë se ndodh. Tek mjeku i familjes. Sepse dështon mjekimi, si ti shuhet te mjeku i familjes.